Përshëndetje të nderuar teleshikuesi, jemi takuar në minutat e ditarit informativ këtu në RTS Gjirokastra, kundër të tjera sot do të ndiqni. Sheshi pranë kinemas së qytetit të Gjirokastrës është ndërruar në një kantier ndërtimi ku sipas projektit e gjithë zona do të rikonceptohet nga fillimi. Kryebashkiaku Flamur Golemi gjatë një inspektimi të punimeve pohoi se ky investim shton vlerat e zonës dhe rrit standardin për turizmin, ndërsa ndau edhe lajmi se investimi do të shtrihet në lagjen Palorto. Deri në vitin 2026, parku kombëtar i Vjosës do të ripyllëzohet në një sipërfaqe totale prej 12 hektarësh. Projekti ka nisur me ngritjen në tepelen të fidanishtes së parë, që do të prodhojë rreth 15.000 fidan në zonat e përmbytura të Vjosës. 70 studentë nxënës të shkollave e biznese për një javë rresht u trajnuan për zhvillimin e modeleve të qëndrueshme të biznesit dhe për ide inovative. Ky event u fokusua në 4 drejtime si turizmi, sfida për luginën e Vjosës, agrikulturën, buqësinë dhe industrinë ushqimore. Besimtarët bektashian kremtojnë sot ditën e Sultan Nevruzit, ditëlindjen e të madhit Imam Aliu. Nga teqeja e zallit ata kanë uruar për më shumë paqe e begati për të gjithë shqiptarët. Ju njohim tani më gjerësisht. Sheshi pranë kinemas së qytetit të Gjirokastrës është ndërruar në një kantier ndërtimi, ku sipas projektit e gjithë zona do të rikonceptohet nga fillimi. Kryebashkiaku Flamur Golemi gjatë një inspektimi të punimeve pohoi se ky investim shton vlerat e zonës dhe rrit standardin për turizmin, ndërsa ndau edhe lajmin se investimi do të shtrihet deri në lagjen Palorto. Shumë shpejt sheshi pranë kinemas së qytetit të Gurt deri në vonë i mbushur me inerte do të ketë një pamje kret tjetër me mure ndriçime gjelbërim, pal investimeve që po kryhen nga bashkia e Gjirokastër. Kryebashkiaku Flamur Golemi është njohur në detaje nga specialistët të realizimit të projektit për ecurinë e deritanishme të punimeve. Pjesa nga atje do vazhdoj kaldromi, do vazhdoj deri tek pjesa ku vazhdon hyrja. Fillon gjithë pjesa rreth kinemas. Ky investim do të jetë në harmoni edhe me projektin tjetër që nis nga shtëpia e shkrimtarit Ismail Kadare deri në thellësi të lagjes Palorto. Lotet e ndërtimit janë drejt përfundimit dhe projekti do të jetë i harmonizuar me të gjitha aksesorët e tjerë që e bëjnë sheshin më me shumë dritë e hapësira gjelbërimi. Kjo është një nga lotet, ndërkohë pasi kemi përfunduar, po themi jemi me pak kemi edhe pak problematike, hoqëm atë problematikën e asaj kabinës aty tek kondensatori. Përfundojmë investimin në pjesën tjetër të kinemaj dhe patjetër pastaj është ndryrja më e madhe dhe më është problematike në këtë zonë për pjesën e Ismail Kadares edhe që është ndryrja në lagjen në Palorto. Në kjo pjesa këtu do ketë një dy hapësira të vogël për gjel për ta. Edhe këtu do ketë hapësira të vogël. Po, edhe mes tyre do ketë një vend parkimi bicikletas. Dhe ne e pute bicikletën edhe në Gjirokastër. Bëre. Tu kemi ca ndriçues të vegjël. Ndriçimi do të shkojë edhe kinemas. Po, ndriçimi do të jetë për gjithë pjesën e fasadës. Po, pra do shkojë edhe fasadës kinemas. Se po ta shohësh, kemi bërë edhe ca puseta që do kemi ndriçues edhe për kësaj hapësirë të gjelbërt. Projekti në fjalë, por edhe të tjera në zbatim, rritin ofertën turistike, shtojnë volumin e punës në hotele dhe e bëjnë sektorin e turizmit më fitimprurës fal infrastrukturës që bashkia po ndërton. Kjo zonë në fakt po merë zhvillim në pjesën e hotelerisë sidomos, vetëm në këtë rrezet të shkurtër këtu, ke 4-5 hotele dhe vazhdojnë kërkesat sidomos gjithë shpit që të këthe në bujtina, ka nevoj për një hapsirë, edhe pati të redhe rezidentët, ose po bëjmë edhe mirën për turistët, po mendojmë se pari për rezidentët. Projekte të tilla rehabilituese dhe transformuese në zonën muzeale po shoqërohen edhe me rritjen e vlerës së pronës dhe interesimin për investime private në sektorin e turizmit, si sektori më prioritar dhe fitimprurës për banorët Gjirokastrit. Deri në vitin 2026, parku kombëtar i Vjosës do të ripyllëzohet në një sipërfaqe totale prej 12 hektarësh. Projekti ka nisur me ngritjen në tepelen të fidanishtes së parë, që do të prodhojë rreth 15.000 fidan në zonat e përmbytura të Vjosës. Bazuar në studimet e ekspertëve austriak dhe shqiptar, së fundi janë përcaktuar 10 zona kyçe në brigjet e parkut kombëtar të Vjosës që do të ripyllëzohen. Projekti ka nisur me ngritjen në tepelen të fidanishtes së parë që do të prodhojë rreth 15.000 fidan për ripyllëzimin e zonave kryesisht të përmbytura të Vjosës. Deri në vitin 2026 do të ripyllëzohet një sipërfaqe totale prej 12 hektarësh në 5 zonat pilot nga 10 zonat e përzgjedhura prej ekspertëve. Kriteri i parë që kemi respektuar në këtë projekt ka qenë të respektojmë statusin e parkut kombëtar të Lumit Vjosë si një
zona e mbrojtur e kategorisë së dytë sipas klasifikimit të Unionit Ndërkombëtar të Ruajtjes Natyrës, i cili përcakton rreptësisht mbrojtjen dhe kriteret e përdorimit të këtyre sipërfaqeve. Dhe kriteri bazë që ne praktikuam në fazën studimore, projektuese dhe pastaj në zbatim, ishte që ne të imitojmë natyrën. Studimi përcakton hapat dhe vendodhjet e qarta në zona që për shekuj me radhë përmbyteshin nga vërshimet e vjosës, kryesisht për shkak të blegtorisë dhe nxjerrjes së druve të zjarrit, gjë që në disa raste vazhdon ende edhe sot. Sipas kryetarit të bashkisë të Pelenës, Tërmet Peçi, ky projekt do të ketë një ndikim pozitiv jo vetëm në ekologjinë e lumit të vjosës, por edhe për rritjen e ndërgjegjësimit të banorëve për të ruajtur me fanatizëm vlerat natyrore që mbart parku kombëtar i vjosës. Në fund të edicionit informativ do të keni mundësinë të ndiqni një material më të zgjeruar. Ndërkohë ndrojmë temën e informacionit, ku 70 studentë nxënës të shkollave e biznese për një javë rresht u trajnuan për zhvillimin e modeleve të qëndrueshme të biznesit dhe për ide inovative. Ky event u fokusua në katër drejtime si turizmi, sfida për luginën e vjosës, agrikulturën, buqësinë dhe industrinë ushqimore. Impact Week ishte programi një javor që u zhvillua në Universitetin e Gjirokastrës e Qerem Çabej. Ky event u fokusua në katër drejtime, si turizmi qëndrueshëm, sfida për luginën e vjosës, agrikulturën, buqësinë dhe industrinë ushqimore. Ishin mbi 70 studentë nxënës të shkollave e biznese, të cilët u trajnuan për zhvillimin e modeleve të qëndrueshme të biznesit dhe idet novative. Një prej antarëve të ekipit, Vishan Gunga, pohoi se turizmi është pika kyçe për Gjirokastrën, ndaj të rinjt duhet të kenë më tepër eksperiencë dhe ide në zhvillimin e këtij sektori për të pasur ekonominë e tyre. So that's the best part, best location. Pjesa më e mirë e rajonit të Gjirokastrës është turizmi. Ndaj të rinjt e këtij qyteti duhet të specializohen për të patur ide se si mund ta zhvillojnë atë dhe të gjenerojnë të ardhurat. Impact Week ka sjell për ta ide inovative dhe shembuj se si të veprojnë. Of course this one was a very short one week. Kristina Çen, trajnuese e programit Impact Week, u shpreh kënaqur me interesin e të rinjve për të njohur më tepër me mënyrën se si mund të zhvillojnë bizneset e tyre nëpërmjet turizmit. We built up a sports center. Isha surprizuar nga përkushtimi që patëm pjesëmarrësit në program për të mësuar se si mund të zhvillojnë biznesin e tyre. Studentët kishin ide unike dhe dinin çfarë mungonte këtij qyteti. Unë mendoj se të rinjt janë e ardhmja, sepse janë të shpejtë në teknologji. Built on top of that, you have a sports center. Impact Week u përmbyll duke u finalizuar me një konkurs ku të rinjt konkuruan me idetë e tyre të realizuara në praktik. Pjesëmarrës në këtë organizim ishte edhe kryetari i bashkisë së Gjirokastrës Flamur Golemi. Pjesëmarrëse në programin Impact Week në Gjirokastër ishte edhe një prej sipërmarrëseve më të suksesshme që operon prej 3 dekadash në rajonin jugor Olga Papa Paguna. Ajo vlerësoi këto projekte të cilat i japin shtysë të rinjve për të studiuar dhe punuar në Shqipëri. Impact Week në programin e tij një javor zhvilloi trajnime me studentë të Universitetit e Qerem Çabej për t'i suportuar se si të krijojnë një biznes të vetin. Pjesë e këtij trajnimi ishte edhe Olga Paguna, një nga sipërmarrëset në këtë qytet, e cila mbajti një fjalë të hapur për të thënë që çdo kush mund t'ja dali, duke sjell eksperiencën e saj ku theksoi se mund të dështojmë, por jo të braktisim ide. Kur të gjithë po ikim, unë kam sjellur që të jem urbanista. Kam punuar në fillim nga shpia dhe pastaj kam bërë atelier time. Prandaj, shanse gjenë kudo. Mjafton të jemi taft që të kapim këto thirje që punar në jetë universi. Të ofron këtë shumë universi, sa që nuk e di, shpesh të jetën, të kisha mundësi të bëjë ja këtë, të kisha mundësi të bëjë atë, pse nuk e bën, dikush tjetër këtë gjë, pse nuk e bën, edhe gëzohem, ja shumë asë shumë, të iniciativën që kanë marrë, që kanë marrë këtë program, basi që lirojni nga mentaliteti i të marrë të vetë një diplom, edhe të diplom të vetë të shpitëzoni të ku tjetë. Ky trajnim u ndoq me interes të lartë nga studentë shqiptarë dhe të huaj, të cilët të morën ide se si të investojnë dhe të ecin përpara me idetë e tyre kreative.
Besimtarët e Bektashian kremtojnë sot ditën e Sultan Nevruzit, ditëlindjen e të madhit Imam Aliu. Nga të qeja e zallit ata kanë uruar për më shumë paqe e begati për të gjithë shqiptarët. Besimtarët Bektashini sot festojnë ditën e Sultan Novruzit. Kjo është një ditë e re ku të gjithë shpresojnë për një të ardhme më të mirë. Edhe qytetarët Gjirokastrit kanë shprehur në këtë ditë urimet e tyre për sa më shumë harmoni e begati në çdo familje. Urojmë gjithë besimtarëve gëzuar festat e Novruzit, një mbarësi për të gjithë. Gëzuar të gjithë dhe shqiptarëve, fat dhe mbarësi dhe sa më shumë dashuri me njëri tjetrin. Ne gëzojmë sot. Është një ditë e madhe për ne. Urojmë gjithë besimtarët gëzuar mbarësi inshallah. Gëzuar ditën e Sultan Novruzit. Mëngjesin e sotëm edhe baba Skënderi i teqes Zallit ka shprehur urimet e tij në këtë ditë të veçantë të Sultan Novruzit për të gjithë popullin shqiptar e në veçanti besimtarët bektashian. I uroj gjithë besimtarëve gëzuar për shumë Sultan Novruzin, qoftë një vit i mbarë dhe Zoti i dhënë breqe dhe mbarësi në familjet e tyre. Festa e Sultan Novruzit shënon fillimin e vitit të ri sipas sektit bektashian dhe përkon me ditëlindjen e Imam Aliut. Në këtë ditë të shenjtë për besimtarët të Bektashi, kryetari i tarikatit Halveti të Shqipërisë, Sheh Hysen Hali Ormova, ka dhënë mesazhin dhe urimin e tij për të gjithë besimtarët. Sheh Hyseni ka folur edhe për rëndësinë që ka 22 marsi. Të dashur besimtarë, erdha sot për të marrë kontakt me juve, për të përshëndetur dhe të uruar ditën e Sultan Novruzit. Me këtë rast desha t'jap disa porosi, disa udhëzime se që është kjo fest, që farë përfajson kjo fest fetare, apo është pagane. E kemi ndarë në dy pjesë. Kjo të fest pagane pra sepse e shënon ardhin e pranverës. Edhe ne themi Sultan Novruz, fjala Sultan turqisht do thot mbret. Novruz do thot ditë e re. Mbret i ditës e re. Dhe pikrisht në datën 22 mars, dita është e barabartë me natën, edhe fillon të vi pranvera, vendin e dëborës, të tufanit, të stuvis, edhe dielli. Me këtë rast ndryshojnë gjendja e njeriut, ndryshojnë gjaku, ndryshojnë gjallësat, gjitha gjallësat mujore e toksore, edhe njerëzit e kafshët. Pra jeta është me gjallë, edhe fillon që të vi një epokë tjetër, një epokë që bje mbarësi, bje gëzim, bje harmoni, edhe kjoet Sultan Novruz. Tani në këtë festë e festojnë të gjithë në mbarë botën islame, e festojnë, edhe në Shqiptarët e festojnë. Por çfarë bëhet me këtë festë? Me që se shënon ardhje pranverës, njështë janë të gëzuar, sepse fillonë punën tokat, fillonë bimë të qelin, edhe se cili bënë ato shërbimet që kërkon bujqësia. Me kjo se është kështu, njerëz e bëjnë festa dite. Bile në disa vëndet, si që janë në vëndet arabe, në vëndet në Iran, e bëjnë edhe festë mbarë populore që drejton vetë shteti. Në orën 12 ditës, që luat me salve me top, e kur të gjërën ata, të refillojnë, dalin të gjithë festë. Dalin për lulishte, vjen shërbim ambulancat, vjen shërbim makinat, hapen rrugët e qytetit edhe njerëz bëjnë ceremoni fest. Gjithashtu në këtë fest thërrin kurban. Kurban është në emër të Allahut, në emër të Zotit, edhe bëjnë një sidas mbërët. Por pse quajmë dhe fest fetare? Në mars, në 22 mars është krijuar njeriu i parë, Adami ose Ademi, që quajmë neve. Por në atë ditë, në datë 22, ka lindur Imam Aliu. Imam Aliu është zvendës i profetit Muhammed, edhe quhet erdhi dielli për Islamin. Sepse ishte njëri shenjtor, por ishte njëri dietar i madh Islamit, që ka qenë ndoshta në atë parët edhe për formulimin e gjuhës arabe, të alfabetit arab, ishte ai që bënte zbërthimin e të gjithë të dhënave të profetit. Profeti Muhammed alayhis salam e ka quajtur qyteti i diturisë për ngjurit. Ndërsa Aliu e ka quajtur vetë Muhammedi, në qoftë se unë jam qyteti, Aliu është porta e qytetit. Pra që thotë që do të fshi porta. Pra është Aliu ai që zbërthen këto gjëra. Edhe është ai që është mbrojtësi i parë dhe nga të vetmit dhe nga të parët që kur shkuan në Kabe, ishte ai me Hadijen, me gruan e profetit Muhammed,
edhe profeti Muhammed ke shkuar në ufalën në mënyrë tjetër se u faleshin në statuja, u faleshin Aliu pra mbetet një figurë madhe vetare. Prandaj tia që lind me 22 mars të qetë e quajnë fest, por mbas 3 ditë që vuajë emri, atëre populli e bën festën datë 25. Ky është dallimi që quhet festë fetare. Kjo festë tani përfton mirësi për njerëzit. Në atë ditë njerëzit pajtohen, nuk kanë mërira, bëjnë vizitë të tetë sëmurët, therej kurbanit, shpërndajnë mishë në kurbe për mirësi. Është një vajtjare të njerëzit për të treguar që është një ditë feste, një ditë gëzimit. Unë me këtë rast i uroj të gjithë të besimtarëve, por edhe ata që nuk janë besimtarë, por janë simpatizanë, edhe ata që janë praktikantë, por edhe ata që nuk e praktikojnë, gëzuar pranverën, gëzuar ditën e Sultanit Nevruzit, Zoti u pruft begatinë në familjet e tyre, të urojnë fëmijët, plekët e plakat, kush janë smur, Zoti t'u lehtësoj dhimbjet e tyre, ata që janë pamartuar të martohen edhe të krijojnë çifte, të krijojnë familje, i bëjmë një lutje Zotit që të kemi paqe botërore. Kundër luftës, të kemi paqe sociale në Shqipëri, të kemi një mbarvajtje midis ne, religioneve, midis religionesh, por edhe me një tjetrin, sepse kjo është rruga Ramanis, kjo është rruga e mbarvajtjes së njerëzimit. Ju faleminderit, gjithë besimtarët gëzuar për shumë vjet, Sultan Nevruzi. Këtu kemi përfunduar të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ, ndahemi së bashku dhe miru takofshim. Bazuar në studimet e ekspertëve austriak dhe shqiptar, së fundi janë përcaktuar 10 zona kyçe në brigjet e parkut kombëtar të Vjosës që do të ripyllëzohen. Projekti ka nisur me ngritjen në tepelen të fidanishtes së parë që do të prodhojë rreth 15.000 fidan për ripyllëzimin e zonave kryesisht të përmbytura të Vjosës. Deri në vitin 2026 do të ripyllëzohet një sipërfaqe totale prej 12 hektarësh në 5 zonat pilot nga 10 zonat e përzgjedhura prej ekspertëve. Kriteri i parë që kemi respektuar në këtë projekt ka qenë të respektojmë statusin e parkut kombëtar të Lumit Vjosë si një zonë e mbrojtur e kategorisë së dytë sipas klasifikimit të Unionit Ndërkombëtar të Ruajtjes Natyrës, i cili përcakton rreptësisht mbrojtjen dhe kriteret e përdorimit të këtyre sipërfaqe. Dhe kriteri bazë që ne praktikuam në fazën studimore, projektuese dhe pastaj në zbatim, ishte që ne të imitojmë natyrën. Studimi përcakton hapat dhe vendodhjet e qarta në zona që për shekuj me radhë përmbyteshin nga vërshimet e Vjosës, kryesisht për shkak të blegtorisë dhe nxjerrjes së druve të zjarrit, gjë që në disa raste vazhdon ende edhe sot. Sipas kryetarit të bashkisë të Pelenës, Tërmet Peçi, ky projekt do të ketë një ndikim pozitiv jo vetëm në ekologjinë e lumit të Vjosës, por edhe për rritjen e ndërgjegjësimit të banorëve për të ruajtur me fanatizëm vlerat natyrore që mbart parku kombëtar i Vjosës. Unë dua të theksoj dhe të vlerësojmë të gjithë së bashku ndërgjegjësimin e komunitetit për ruajtjen dhe vazhdimsinë e kësaj fidanishte dhe pyllëzimin dhe ripyllëzimin e të gjithë sipërfaqeve ku ka nevojë për ndërhyrje. Pjesën tjetër pastaj jemi të vetëdijshëm që ne nuk do ta realizojmë 100%, por do t'ia lëmë vetë nënës natyrë që edhe ajo të bëj punën, jo vetëm ne me duart tona edhe me punën tonë të bëjmë atë, por edhe vetë nëna natyrë të bëj punën e saj për të mos ta ndryshuar dhe destinacionin që të jetë siç i takon bio 100%. Sipas ekspertit austriak Dr. Anton Drescher, bashkoordinator prej shumë vitesh në këtë projekt, përmbytjet e vazhdueshme kryesisht në pjesët e poshtme të lumit të Vjosës janë bërë shkak për gryerjet e brigjeve dhe grumbullimin e sedimenteve. Për këtë arsye, ekspertët propozuan 10 zona për të filluar pyllëzimin. Në kushtet ku nuk ka material mbjellës autokton në treg, ishte e nevojshme që në partneritet me bashkinë e Pelenës të krijoj këj kopësht pyjor në të cilin do të prodhojnë fidan me rritje vegetative. Gjithsesi për Olsi Nikën, drejtorin ekzekutiv të shoqatës Eko Albania, ky projekt kërkon një partneritet të gjerë e të përhershëm.
Kjo ka qenë në fakt një ide ka hershme, një vizion, do thësha unë, i neve i Eko Albanias, po edhe i partnerve ndërkombëtar i Riverwatch, Euronatur, të cilët gjetën pastaj mbështetjen e shumë aktorëve të tjerë, siç është Patagonia, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura, me një suport i jashtëzakonshëm të bashkisë të Pelenës fillimisht, dhe do ta them pse, dhe besoj edhe të bashkive të tjera pastaj në Lugin, po edhe të agjencive rajonale të Zonave të Mbrojtura, Gjirokastër dhe Fier. Në ceremoninë e inaugurimit të fidanishës së parë të parkut kombëtar të Vjosës dhe në nisje të projektit Rripyllëzimi i Vjosës, morën pjesë përfaqësues të bashkisë të Pelenë, specialistë të pyjeve, ekologjist, ekspert nga Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura dhe Qendra Kërkimore e Vjosës. Fidanishja e parë për rritjen natyrale me metodën vegetative të specieve vendase që do të përdoret për ripyllëzimin e brigjeve të luginës e Vjosës si hapi parë synon rritjen e fidanve për mbjelljet në 5 nga 10 zonat kryesore, kryesisht në Tepelen, Hundkuq, Kot, Poçem dhe Banaj. Për ripyllëzimin e këtyre zonave do të përdoren vetëm specjet që rriten natyrshëm në rajon, përshtatur me kushtet e sipërfaqes për pyllëzim dhe bimët aktuale në të. Do të përdoren lloje të ndryshme drurësh, si dhe metoda të ndryshme rritjeje të bimëve të reja me prejardhje vegetative, por edhe me fidan faror. Ndërkohë, një vend i posaçëm i është lënë edhe riprodhimit natyror. Natyra të bëj natyrën, shprehet eksperti inxhinier Mihallaj Qiro. Ne të përdorim për ripyllëzim ata lloje që aktualisht me pakicë gjenden në terrenet që ne do ripyllëzojmë, ose në bazë të thënieve të banorëve kanë ekzistuar edhe nëse nuk janë prezent. Dhe na i ka lehtësuar punën zgjedhja e objektit të ripyllëzimit. Ne kemi përzgjedhur vetëm sipërfaqe që përmbyten nga lumi i Vjos në momentet caktuara. Kështu që ne kemi pasur luksin të studiojmë këto sipërfaqe nga pikpamja e prezencës bimësisë ekzistuese dhe pastaj përcaktojmë llojet. Çfarë gjejmë? Pasqyrojmë, ne imitojmë natyrën. Dhe kanë qenë 5-6 llojet kryesorë që rriten në këto terrene. Karakteristikë e terreneve të lagështa janë prezenca e plepeve, të shelgjeve, të rapit, të vëriut dhe më pak pastaj ndonjë vit, ndonjë dush. Këto kemi përdorur ne edhe në krijimin e fidanishtes. Këtu kemi mbjellë rreth 16,000 kalema të këtyre 6 llojeve, 5 llojeve, jo të tjera, asnjë tjetër. Për pjesët e tjera që kanë nevojë për ripyllëzim në të dy brigjet e Vjosës, si do veprohet? Ju dëgjova që folët natyra, le të bëj natyrën. Atëre, kur them unë natyra, le të bëj natyrën, kam parasysh. Aty ku ne kemi prezent grupe drurësh ose individ të veçantë, ne i mbrojmë ato sipërfaqe që kjo sipërfaqe të vijë duke u shtuar natyralisht, sepse është e vendit të vetë, është autentike dhe e gjen terrenin shpejt të shtohet nëpërmjet rënies farës dhe format që zgjedh natyra vetë. Këtë kemi parasysh sepse nuk durohen ndryrje intensive në një park kombëtar. Parku kombëtar konsideron që natyra të bëjë të vetën dhe prandaj dhe ne jemi të kursyer në ndryrje, por e lëm të zhvillohet, e lëm të instalohet në mënyrë natyrore dhe pasaj ajo që ne quajmë në specialistë të pyjeve suksesioni natyror, pra zhvillimi hap pas hapi i natyrës, do çojë deri në formacionin përfundimtar klimaks që i themi ne të këtyre pyjeve me plep, me shelk, me rap, me vri. Sipërfaqet e mbjelljeve të reja janë siguruar për të parandaluar dëmtimin e fidanëve nga kullotja e bagtive në fazat fillestare. Fidanishtja në Tepelen ka një sipërfaqe parafërsisht 700 metra katror dhe do të prodhoj 15,000 bim të reja nga specjet autoktone për periudën 2024-2025. Inaugurimi i fidanishës së re sipas drejtuesit të Eko Albanias, Olsi Nika, në mënyrë simbolike është përuruar në ditën ndërkombëtare të pyjeve. Sot ne jemi në ditën ndërkombëtare të pyjeve, në vitin e deklaruar nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit si viti i pyjeve për Shqipëri, për Shqipërinë dhe është në vazhdim e vitit që lam pas të vitit të Vjosës, pra. Dhe këtu jemi në fidanishten e ngritur rishtas në Tepelen,
si që përmenda nga një punë për bashkët e jona e të gjithve ne, ku fillojmë dhe synojmë që të fillojmë të prodhojmë fidan genetikisht të pastër të marra nga parku i Vjosës, që do t'i shërbejnë pastaj rivitalizimit të pyjeve aluvional përgjatë parkut kombëtar të Vjosës, të cilat do të mbillen pastaj sipas një plani dhe studimi fizibiliteti i bërë rreth 2 vite ose 3 vite më parë nga Universiteti Bujqësor i Tiranës dhe Universiteti Boku i Vjenës, ku kanë përcaktuar se cilat janë zonat që kanë nevojë për ripullzim. Dhe gjithë këto fidan që do prodhohen do të çohen pastaj në pikërisht në këto zona për të rivitalizuar pyllin. Ndërkohë që kryetari i bashkisë Tepelenës, zoti Tërmet Peçi, në ceremoninë e përurimit të fidanishtes së parë, theksoi se ripullëzimi i parkut kombëtar të Vjosës shpreh gatishmërinë e bashkisë për të vazhduar partneritetin e nisur dhe për të rritur ndërgjegjësimin e komunitetit vendas, jo vetëm për të mbështetur projektin e ripullëzimit të parkut kombëtar, por edhe për të ruajtur pyjet dhe vegetacionin e zonës së këtij parku si një pasuri e tyre dhe një dhuratë e madhe e natyrës. Ne duhet ta lëm natyrën që të bëj punën e vet, që të bëj procesin e vet, që të jetë çdo gjë natyrale. Ndërsa, eksperti vendas, Avni Abedini, fton të gjithë komunitetet që të përfshien me kontributet e tyre vullnetare në të gjitha fazat e projektit. Para shaka, po graviteti që të vijë donatorët. Projekti për ripullëzimin e këtyre zonave është një eksperiencë e re, pasi për riprodhimin do të përdoren vetëm specjet që rriten natyrshëm në rajon, përshtatur në kushtet konkrete të terrenit, mikroklimës, sipërfaqes për pyllëzim, ndërkohë që në pjesët e tjera të pyjeve brenda territorit të parkut kombëtar të Vjosës do të aplikohen rritja e bimësisë aktuale me metodën që natyra të bëjë natyrën, pra të riprodhojë vetveten.